profesor, thjesht pse prindërit kanë qaq mani për nota. Do thonë, pse ju bëhet aq presion mësuesve, ju bëhet aq presion nxënësve, pse notat janë të dobta. E vërtet. Po flasim për nota të dobta tani është e kohë, për shembull, për arsye se në 10 vitet e fundit statistika tregon se nxënësit që përsëritin vitin shkollor nuk ka. Edhe pse ligjërisht dihet se cilat janë kriteret njërën tjetër kështu me radhë, ekzistojnë kriteret për vlerësim dhe standardet. Mirë po, tregojnë statistikat se para mendoni marrim shkollat e Tetovës, e shkollat tjera, edhe Maqedonia Shqiptare. Para mendoni numri sa është i nxënësve do të thotë që përsëritsin një vit shkollor shkollat fillore të 250 ka qenë do thotë vitin e kaluar shpejt, por nuk janë ata përsëritës që nga notat e suksesi i dobët, por janë ata që nuk kanë ndjekur më tepër mësimin. Një muaj ka qenë, 2 muaj s'ka qenë, mbetet i panotuar për shkak të mungesës i vendosh një notë të dobët edhe atë pjesa dërmuese. Po statistika tregojnë se në për shkollat më veç, edhe pse ligjërisht ekzistojnë mësimi vazhdues, do thotë vetëm provim nxënësi. Statistika tregojnë se nuk i kemi as kërkun